Dhe miq dashur të Intivis, jemi këtu me një personazh shumë të këndshëm i cili do të na sjellë diçka nga bota e tij sportive, nga hobit e tij, nga trishtimet e tij, nga dhimbjet e tij. Ky është Erbim Fagu, një trajner i ri, i cili me një karrierë, po themi perspektive goxha të mirë. Ke nisur karrierën tënde si një sportist, si një futbollist dhe ke luajtur gjithë adoleshencën tënde futboll. Ka ndonjë peng nga kjo kohë? Tani kur arrin diçka, më thënë bëhesh futbolist i madh, shikon shumë gjëra, jeton shumë gjëra të bukura. Në këtë moment fillon e mendon që çfarë nuk kam arritur, çfarë duhet bëja, çfarë nuk duhet bëja. Mendoj që pengu më i madh, po themi, i imi ka qenë që nuk i impenjova shumë kundrejt shkollës. Pasi është diçka që kur lën futbollin, i ndodh shumë futbollistëve që nuk dinë se çfarë të bëjnë. Pasi e lën shkollën në plan dytë dhe impenjohen më shumë drejt futbollit. Por që nuk është se bëhem shumë pishman, pasi e shikoj ta ja ka vlerë për mundi, domethënë, të bëhet futbollist. Okej. Po normalisht fama ka të bëjë vetëm, po themi. Ka ndikuar kjo tek marrëdhëniet me femrat? Fakti që ishe futbollist. Tani si çdo futbollist tjetër në çdo set botës që ka mundësi më shumë të ketë, domethënë, atë impakt në parë me femra që o futbollist edhe të afrohen më shumë. Ndryshe nga basketbolist ose voleybolist. Plus që ka qenë dhe koha që ka qenë kohë futbollist sapo ishte hapur në Shqipëri, pasi ka qenë kohë tjetër nga kjo tani që nuk tashi, për shembull, nuk e vet njëri menjen se je futbollist edhe do të tashi çovin futbollist, ha, punë madhe, sikur çfarë është. Kurse më parë ishte kundërta, je futbollist edhe ishte kjo impakti, domethënë, me femra që tu afronin më shpesh, kishin dëshirë edhe dinin rreth botës futbollit, pasi ishte diçka e re, e bukur. Është një kështu si, po themi, diçka gazmore normalisht edhe me shumë dashamirësi. Është një nam i cili qarkullon në lidhje me sportistët që nuk janë fort inteligjent. Na, po flasim gjithmonë në thonjza, me shumë thonjza. Nuk jam shumë inteligjent, i japin atyre këmbëve, duarve, etj. Sipas sportit përkatës. Si je ndjerë ndonjëherë, po themi, i paragjykuar në lidhje me këtë gjë? Jam ndjerë për herë i paragjykuar, jo ndonjëherë, pasi ta thashë më përpara. Thjesht fakti që je futbollist, ta thash, domethënë, ke lënë shkollën më njëherë. Duke u nisur nga ky fakt, domethënë, njerëzit nisen nga kjo dhe mendojnë që se futbollist nuk ka bërë shkollë, kjo është i trash. Por që nuk është për herë kështu, ka, domethënë, ka edhe futbollista që kanë bërë dhe shkollën, janë dhe të zgjuar dhe inteligjent, edhe ka edhe që nuk kanë bërë shkollën më shumë, kanë shkollën e jetës, siç është në thonjza dhe kjo, domethënë. Në kulturën hip-hop. Në kulturën. Dhe nuk është se nuk qëndron dhe shumë, do të thoja. Me historinë tënde të futbollit, për ata që për miqtë e televizionit që nuk e dinë, ka ndodhur, po themi, një incident nga ana fizike. Pra ti u detyrove që të lësh botën e të luajturit të futboll, pra ti jesh në rreshtin e parë në front dhe normalisht tani ke detyrën e trajnerit. Si je tani? U bë rreth gati një vit e gjysmë, domethënë që una nuk e lash futbollin për arsye një dëmtimi që nuk e ndodhi pa pritur, nuk e prisja, pasi kisha kaluar një dy dëmtime të rënda më përpara dhe ja kisha hedhur, do të thoja. Por që ky dëmtim qelloi më i rënd nga sa mendova dhe ma ndërpreu, domethënë, karrierën në një moment që isha shumë mirë, domethënë. Por që mendoj që e kam kaluar. Jeta vazhdon, ka gjëra tjera për të bërë në jetë. Do vinte një ditë që unë do ta leja futbollin. Sigurisht që jo kaq shpejt, por që nuk është se nuk e mora me shumë mërzitje. E mora si diçka që mu hap një derë tjetër për të vazhduar jetën. Qartë, ka për një mundësi tjetër. Po ka për një mundësi tjetër, pasi ta thash futbolli nuk është i përjetshëm. Absolutisht. Ka një, po them, një fund. Ka një fund. Çdo njeri që luan futboll, sigurisht. Në çfarë diskutuam pak më parë, ke një, po them, një grup i cili varion me mosha të ndryshme. Si është për ty që të trajnosh një gjeneratë të re, një brez të ri dhe a shikon tek ndonjëri potencialin, po themi, veten tënde, të njëjtin potencial që kishe ti, të njëjtin
guxim që kishte ti, e shikon tek ndonjëri? Është interesante pasi këtë të mundohem për herë të shikoj domethënë tek fëmijët. Jo të shikoj vetëm time kë ato, po edhe futbollistë tjerë që kanë qenë, që kam lozur, që kanë qenë lojtarë të mirë. Shikoj që është një problem, do të thoja, në këtë brez pasi koha që kemi qenur ne, domethënë mosha jon, ne loznim, kishim futboll në rrugës. Dhe fëmijët që na vinë, që stërviten tek ne, e kanë shumë problem të pasi nuk kanë futboll rrugë. Aty mundohen atë që duhet ta bëjnë në rrugë, atë ne mundohemi t'ja mësojmë në akademi. Që është tepër e vështirë, domethënë pasi në akademi duhet të mësohen gjëra të tjera. Dhe është ky brez, domethënë është brezi i internetit, do thoja që duan, shikojnë domethënë futbollistat mirë, duan të bëhen si ato, por nuk bëhet domethënë, nuk bësh dot futbollist thjesht duke parë video, duke parë ndeshje. Futbollist bëhesh domethënë veç asaj që ato vinë, bëjnë stërvitje aty, mendoj që duhet bëjnë atë futboll në rrugës, siç kemi lozur ne shumë vite më parë. Po që tash është tepër e vështirë pasi nuk ka dhe ambiente. Të qartë vërtet. Ti ke, po themi, hobi të tjera. Normalisht njëri është i dedikuar edhe me shumë gjëra të tjera. Cili është një hobi yt? Cili është një gjë që të gëzon më tepër se sa? Jo më tepër, po përveç futbollit. Çfarë të gëzon? Bosh. Nuk është se në momentin që lash futbollin, më ka ndodhur diçka interesante që nuk doja të shikoja më futboll me sy. Kjo më ndodhi, domethënë fatkeqësisht. Nuk kisha shumë më i interesuar të merja me futboll më, pasi mërzitja është shumë e madhe. Dhe mendoja, duke parë dhe shkollën që kam bërë, shkollë në mënyrë ekonomik, mendoja të një menaxhim biznesi do të thoja, mendoj që e kam si hobi. Por që për momentin jam i fokusuar tek akademia, ke futbolli akoma, ju ktheva sërish. Por që është një hobi që e kam një derë të hapur, është fshehur aty që po më pret, domethënë. Një shprehje tjetër është që grekët e lashtë thonë që stërvitja bën mirë për trupin, ndërkohë që muzika bën mirë për shpirtin. Një muzikë e preferuar e jote kur stërvitesh? Një rrymë. Është interesante pasi për herë që kam pasur ndeshje dëgjoja muzikë përpara për tu shtensionuar për tu ngërnuar, i kisha të dyja domethënë. Dhe vetëm muzik house kam pas, nuk dëgjoj asnjë lloj muzike tjetër. Isha shumë i fiksuar domethënë. Saqë i bëja dhe shokët e tjerë dëgjonin muzik house, veja mikrofon ka dhoma çveshjes, e dëgjonin gjithë vetëm për shkakun tim, muzik house. Ka përshtypur është çështje muzika ritmike, e cila të jetë dhe një lloj. Po, ka të bëj. Ka kishte lojtarë tjerë më shumë që dëgjonin hip hop, domethënë, varet dhe nga njeriu. Çfarë ndihet, çfarë bën ndihet mirë domethënë. Po përsa i përket, po themi, ti paka shumë mi spjegove për ndoshta një gjë më konkrete në lidhje me planin tënd afat gjatë. Përveç, po themi, dëmtimi i cili ka shkaktuar, po themi, një lloj traume, pasi ti the që nuk shihe dot futboll, besoj tashi e ke kaluar apo? Po, tashi sigurisht, jam më i qetë. E percepton, po merresh me futboll përsëri, kështu që një plan afat gjatë, një, po themi, një pik ku do të arrij. Kur isha i vogël, do të thënë, kisha piksynim të bëja lojtari më i mirë në Shqipëri. Okay. Dhe ja rrita deri diku, po themi. Pavarësisht dëmtimit e tjerë e tjerë. Duke parë që tash i kam hyrë punës së trajnerit, i kam lindur sërish, dhe më thënë, jam sërish i vogël, mendoj që të bëjem trajneri më i mirë në Shqipëri, më i sukseshëm, pse jo, domethënë. Pse jo. Ke gjitha mundësitë absolutisht. Po, sigurisht. Derisa rrita të bëja futbollist në ato kushte që kemi qenë, pasi edhe kushtet dihet që nuk është se kanë qenë shumë mira, tash mundësit janë akoma më të mëdha për të bërë dikush edhe për të bërë trajnerë mirë. Erbin, po në një botë, po themi, në një botë tjetër, në një botë ideale, do t'jepet mundësia që t'luaje ndeshjen tënde të fundit të futbollit, me cilin ekip do e luaje, qoftë në botë, qoftë në Shqipëri, s'ka rëndësi, dhe kë do doje të kishe kundërshtar? Ndeshjen e fundit, mendoj që duke parë që jam tifoz, ose më s'po e them, apo ta them. Duke qenë se jam tifoz me Tironën, Me o, gjithmonë. Ndeshje kundër Juventusit, me që jam e tifoz me Juventusit. Tirona me Juve. Kështu që sidoj që tishtë do gëzoja në fund, se edhe po të rrifja dhe po të fitoja do gëzoja.